si Belinda Balluku, aq më shumë do të dilte në pah se shefi i vërtetë i kësaj megaafere, tunelit të Llogarasë, është Edi Rama. Njeriu i cili i ka hapur rrugë kësaj afere me firmën e tij përpara se të firmoste Belinda Balluku. Është Edi Rama ai i cili ndryshoi projektin me firmën e tij, pikërisht që të fillonte vjedhjen për kompaninë e miqve të tij. Ky projekt korruptiv nisi si çdo procedurë tjetër. U bë një garë, e fitoi një kompani, Gjoka Construction, dhe më pas, me urdhër nga lart, Balluku e anullon. E anullon procedurën, pavarësisht se komisioni i verifikimit kishte kryer të gjitha procedurat dhe kishte verifikuar se kjo garë, që ishte po ashtu me një çmim marramendës prej 140 milionë eurosh, të vazhdonte. Por Edi Rama kishte plane të tjera për kompaninë e miqve të tij dhe e rihap procedurën jo më me 140 milionë, por me 190 milionë euro të tjera dhe ia jep një kompanie, e cila kishte ofertën më të lartë, plot 12 milionë euro të tjera më shumë se oferta e dytë. Pse ndodhte kjo? Kjo ndodhte për të vjedhur më shumë para, që Belinda të merrte pjesën e vet, që Berberi të marrë pjesën e vet dhe që patjetër Edi Rama të marrë sa më shumë. Shtesat e 50 milionë eurove nuk mund të vijnë kurrë nga një ministre pa urdhrin e Edi Ramës. Është Edi Rama njeriu i cili ka firmosur, është Edi Rama njeriu i cili është arkitekti i kësaj afere korruptive dhe patjetër ka përdorur Belindën e vet për të kryer procedurat. Së dyti, për t'u siguruar, për t'u siguruar që çdo gjë të shkonte vaj, që vjedhja të shkonte vaj, që vjedhja e popullit më të varfër të Europës të shkonte vaj, tenderin e supervizimit ia japin kompanisë e cila në hije drejtohej nga drejtori i ARRSH-së, Berberi, dhe miku i tij, që të sigurohen se mos na lëviz ndonjë gjë. Dhe këtë e patë dhe në përgjime, se si Belinda Balluku merrte në telefon dhe thoshte ktheju komisionit, ktheju komisionit dhe anulloje procedurën. Fol me turqit, fol me këtë e me atë, ta shpallim nesër, se këtu në këtë vend, në narkoshtet, bëhen narkotendera, nuk funksionojnë procedurat, nuk funksionojnë komisionet, nuk funksionojnë ligjet, nuk funksionon asgjë, funksionon telefoni edhe urdhri i Edi Ramës. Dhe këto afera, miliona e miliona eurosh, i bëhen popullit më të varfër të Europës. Pra, në qoftë se qytetarë sot doni të dini pse sot keni më pak para se dje, është se kanë këta më shumë para se dje. Në qoftë se doni të dini pse sot nuk ia dalin dot 55% e qytetarëve shqiptarë të mbyllin fundin e muajit, është sepse këta vjedhin me nga 50 milionë euro në çdo tender, me 90% në çdo tender. Këto nuk janë akuza të opozitës. Këto nuk janë shpikje të opozitës. Pyesni Kontrollin e Lartë të Shtetit kur të vijë tani, që jua ka nxjerrë këtë raport, që ju ka nxjerrë 50 milionë euro nga i çoni, ku po shkojnë. Pyeteni Kontrollin e Lartë të Shtetit. Nga ikin këto para? Këto para ikin në xhepin e pushtetarëve më të korruptuar që ka njohur historia. Belinda Balluku ka sot mundësinë të thotë të vërtetën se nga kush i erdhi urdhri dhe mos të fshihet. Por babëzia nuk njeh asnjë limit moral. Ju keni bërë atë që s'mund të mendohet kurrë. Ju për të vjedhur para keni rrezikuar edhe jetën e qytetarëve shqiptarë, duke mos bërë as kolaudimin e rrugës, i cili, të nderuar qytetarë, është pika e fundit që certifikon se kjo rrugë është e sigurt për shqiptarët që të kalojnë. Ju nuk e keni bërë, sepse doni të justifikoheni nesër dhe të thoni nuk e kemi marrë në dorëzim, se s'është bërë kolaudimi, e ka fajin operatori. Dhe të gjithë këtë tender, të gjithë këtë projekt, të gjithë këtë vjedhje, nuk merrni as mundimin të fshiheni, por shikoni çfarë ndodh. Punët i bën Gjoka Construction, e cila nuk ndodhet në asnjë letër, as si kontraktor, as si nënkontraktor. Por punët i kryen Gjoka Construction. Paratë i merr kompania turke e miqve të Edi Ramës. Gjeopolitikë, thoshte një analisti juaj. Gjeopolitikë, kjo është gjeokorrupsion. Si ka mundësi që në këtë vend punën e bën dikush, por paratë i merr dikush tjetër? Si ka mundësi që në këtë vend çdo gjë bëhet me telefona? Po kjo është Republika e Palloshit. Ky është realiteti. Kjo është Republika e banalitetit, të fjalëve të ndyra që përdoren nëpër telefonata nga individë që i keni me vite që i mbani ministra dhe s'kanë as minimumin e kulturës. Por ai banalitet është fytyra e vërtetë e kryetarit tuaj. Dhe sot prandaj nuk janë këtu. Prandaj nuk duan të bëhet transparencë. Çfarë e pengon transparenca hetimin? Përkundrazi, vetëm e ndihmon hetimin. Tani më duhet të them dhe dy fjalë për këtë zonjë, e cila ka mundësinë sot të bëjë një mea culpa, të bëhet pentito dhe të thotë të vërtetën, të vërtetën e Edi Ramës. Mos bëjë të njëjtin gabim që bëri gjyshi i vet, i cili kur Enver Hoxha shkonte në Moskë dhe na kritikonte Hrushovin nga frika se mos shoku Enver nuk po ktheheshe, mos i ndodhte ndonjë gjë, Beqir Balluku dhe e keni në arkivat e shtetit këtë, Beqir Balluku shkon, Beqir Balluku shkon, Beqir Balluku, Beqir Balluku, ti George Clooney rri, Beqir Balluku, Beqir Balluku shkon në ambasadën sovjetike dhe i thotë, në qoftë se nuk kthehet Enver Hoxha, unë do ju arrestoj dhe do ju pushkatoj, besnik deri në fund. Dhe kur erdhi Enver Hoxha, i ke në arkiv të shtetit. Dhe kur erdhi Enver Hoxha, e mori Beqirin e arrestoi. Mos bë të njëjtin gabim si gjyshi jot. Mos bë të njëjtin gabim si gjyshi jot, zonja Balluku. Dhe gjithashtu, mos harro një gjë, dhe kërkoj në arkiv të shtetit fjalimet më të egra kundër Beqir Ballukut i ka bërë Spiro Koleka, daja i shefit tënd. Dhe ylli që ra, Beqir Balluku solli dhe yllin në ngritje, një yll të jashtëzakonshëm që kishin urdhër partia ta nxirrnin në krah me Nexhmijen në çdo fotografi dhe ky ishte Kristaq Rama. Mos bë të njëjtin gabim, se do të përfundosh po njësoj. Se s'e keni fjalën për të bërë historinë dhe biografinë e të tjerëve. Dakord? Nuk është fjala për biografi, nuk lejohet të përdoren emrat edhe personalitete të tjerë. Urdhëro? Jo. Jo, nuk lejohet. Je duke shkelur, je duke shkelur rregulloren. Je duke dalë jashtë kodit të etikës. Nuk lejohet. Nuk lejohet. Ndërhyn sepse është e drejta ime të mos lejoj askënd të shkelë rregulloren. Kështu që nëse doni të vazhdoni 30 sekondat e mbetura pa përmendur emra dhe pa ofenduar dhe pa fyer. Të përfundojë 30 sekonda me mikrofon. Tani, e kuptoj që e keni problem shumë të vërtetën, por është e pashmangshme. Ju, zotërinj, që të gjithë keni një problem madhor me moralin. Ju, zotërinj, keni problem madhor me moralin në partinë tuaj, po mbi të gjitha me qytetarët se ça bëni me njëri-tjetrin, siç thotë kryetari i partisë suaj, hëngshit kokat e njëri-tjetrit. Por me qytetarët, popullit më të varfër të Europës, 50 milion euro për aferat korruptive të Edi Ramës nuk mund të ndodhi kurrë. Dhe ju, të gjithë, në qoftë se, në qoftë se nuk i referoheni fakteve dhe historisë, të gjithë do të bashkoheni te këto pranga. Njësoj si shumë kolegë tuaj, si shumë kolegë tuaj. Prandaj po ju them, zgjohuni sa s'është vonë, se siç iku Erioni e Beqja e tjetri e tjetri do t'ju çojë të gjithëve për të shpëtu kokën e vet. Po luftoni që të mbushi xhepat ky, se këto janë aferat e këtij njeriu. Se ndryshe kishit shkuar ju, kishe shkuar ti Taulant në takim. Pse shkoi Edi Rama? Se është Edi Rama. Faleminderit zoti Balliu. Pasi kemi dëgjuar mendimin e kryetarit të Kuvendit dhe mendimin. e deputetit në emër të deputetëve folës. Ju lutem! Kalojmë në votimin e kërkesës. Kalojmë në votimin e kërkesës. Pra, kush është pro kërkesës për interpelancë urgjente me zonjën Balluku? Kush është pro? Numëroni votat pro. Numëroni votat pro. I numëruat? I numëruat? I numëruat apo jo? Është duke votuar pro. Sa janë pro? 30 pro. Kush është kundër? Kundër? 50 kundër. Kërkesa nuk miratohet. Vijojmë me raportimin e veprimtarisë së Kontrollit të Lartë të Shtetit për vitin 2024.